kur ngritej çmimi i naftës vetë tregtarët e pjesës tjetër ngritin çmimet në proporcion me ngritjen e çmimit të naftës. Tash kur po ka një rënje të dukshme, a duhet që veprojmë prap proporcionalisht? Në rastin e produkteve jo të mosdoshmërisht, se industria, kur themi industria, e nënkuptojnë ndërmarrjet cilat operojnë pra në sektorin e tregtisë, prodhimit. Industria me kohën edhe ka më të krijoj stoqe, edhe ato stoqe, themi, janë prodhu me një kosto tjetër. Nëse është nxjerr një liter vaj në 10 orë të vitit kalum, ose 9 orë, ajo ka pas një kosto tjetër, nërsa prodhimi, për shembu një litri vaj tash mund të ketë një kosto tjetër. E deri sa nuk bëhet zbrazja themi, kushtimisht, e depove, ose ulja e ati stoku, që është kriju me koston e lartë, atëherë dhe çmimet nuk mundën nështë të lidhen drejt për drejt me uljen e çmimeve të naftës. Por sa mund të... Pra, nuk mundet me shkuar në mënyrë lineare. Çmimi i naftës e përcaktohet në burzë, ndërsa çmimi i produkteve e merr një kohë. Gjatë që qëllimi edhe intenca tani duhet ose ka qenë në këto 6 muaj të fundit që të ketë një stabilizim çmimi.